Selamun aleykum. Wa aleykum salam. Gurbetçarët që ndihmojnë familjarët e tyre apo shoqërinë këtu në Ballkan, nëpërmjet financave. Këto financa konsiderohen sevap sadak? Elhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Nuk ka dyshim që çdo sadaka e kujdo qoftë është një adhurim për cilën adhurim ai njeriu i cili e bën atë adhurim do të shpërblej tek Allahu azza wa jalla. Të mos flasmi që gurbeqartë e tonë kanë dy fish shpërblimin. E para, kanë shpërblimin e vizitës së farefisit që vinë, vizitojnë vendlindjen e tyre, i bëjnë të fresta dhe të gjalla lidhjet farefisnore. Dhe krahas kësaj, ata edhe sa ta ka dhe ndihma ju ofrejnë të afërme dhe të vetë, elhamdulillah, 99% të gurbeqarëve tonë, gjithë ju ndihmojnë familjarëve të vetë, qoftë në formë direkte, qoftë në formë indirekte, në zonësve, studentve, vëllezërve të vetë, kështu me radhë, por e kanë edhe një shpërblim të tretin, që fatkeqësisht pak njerëz janë të vetëdijshëm për atë, që dhe generalisht gjithë shteteve tona ju ndihmojnë. Se njëra nga të ardhërat që ndihmojnë edhe buxhetet tona shtetërore janë edhe të ardhërat që janë nga mërgata, nga gurbetçarët tonë, nga vëllezërit e motrat tona, që atë dinar që e fitojnë në gurbet me shumë vujtje dhe me shumë vështërsi, veç atë e argjejnë në pushime, në vende që atyve ju ofron që janë edhe më të bukura se vendet tona, ata përkundrazi vinë dhe atë dinar të tyre që e kanë shpenzu dhe e kanë kursy që e kanë kursy dhe të në gurbet, vinë dhe e shpenzojnë në vendet tona, ku generalisht e ndihmojnë edhe ekonomin globale të shteteve tona. Andaj, në gjithë së bashku, duhet të bëjmë dua për ata, që Allahu ata t'i ruan, familjet e tyre t'i ruan, të mundojmë që edhe na të manifestojmë respekt dhe nderë ndaj tyre për këtë ndihmë që ja ofrojnë vendet tona. Andaj, nuk ka shive dhe ta mampuna të hamendemi, të themin asio gjallar që ata dhe tëtë fitojnë shpërlimet të mdhaja për këtë ndim dhe për këtë sadaka që e ofrejnë në vendlindet tona dhe në vendet tona në përgjithsi. Zoti shpërblet dhe i bekoft dhe i ruat nga çdo e keqe. Amen.